Mbledhja e fundit e Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka shënuar dhe përplasjen e radhës mes KLD-s dhe Ministrisë së Drejtësisë. Shkak janë bërë emërimet për vendet vakante të mbetura në gjykatën e Tiranës. Ministri Nasip Naço ka kërkuar që në këto vende të emërohen magjistratët që kanë mbaruar gjatë 2 viteve të fundit, por kjo gjë është kundërshtuar nga anëtarët e tjerë të KLD-s. Pas kësaj, ministri i Drejtësisë ka braktisur mbledhjen, duke deklaruar se nuk mund të bëhet pjesë e farsës së emërimeve. Në emërimet që do bëhen aty do ketë një farsë. Unë kam thënë dhe në disa raste të tjera, siç është gjykata e apelit të Durrësit, në katër vende sigurisht që fituan me shumicë votash dhe smorën të tjerë në 61 kandidat, besoj se kaq flet qartë, kam kërkuar që Këshilli i Lartë Drejtësisë më mirë kuptonte në kërkesën që kam bërë për promovimin e këtyre magjistratëve. Ju e dini që nga viti 2000 mbi 130 magjistrat kanë furnizuar sistemin e drejtësisë. Unë besoj të këta magjistratë se ata do janë ardhme për ta përmirësuar sistemin e drejtësisë dhe jo qokat që mund të bëjë Këshilli i Lartë Drejtësisë duke marrë një nga një rreth, një nga një rreth tjetër. Pasti është larguar dhe antari tjetër i KLD-s Sokol Çoma. Në kushtet kur sot në mbledhje u bëhe pa mundur që këta magjistrat për sëri të emëroheshin dhe ku emërimi i tyre tashme i kaloj vitit 2014, ne nuk mundet që të bashkoheshim dhe të bëhemi pjesë e kësaj kundërligjshmërie e cila për fat keq nuk është e vetme. Mbledhja u zhvillua pa praninë e presidentit të Republikës Bujar Nishani, i cili është dhe kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ndërsa edhe këtë herë Meta nuk është njoftuar për zhvillimin e saj.